Luizeli disi të surprizoj në çdo moment. Gjatë puntatës së primit në brëmin e kaluar, ai vendosi të bëjë një veprim të papritur. Luizeli hyri live në Instagram së bashku me Kiaren, duke marrë mbi 20,000 shikues. Kjo është një rastësi apo jo, por një gjë dihet. Ajo gjë e dëmtoi shumë spektaklin e famshëm, duke e marrë gjithë audiencën. 21,000 ndjekës ishin live në Instagramin e Luizit, ndërsa në spektaklin e shtëpisë të famshme kishte mbi 158,000 spektatorë.